Faleminderit zonja kryetare, të nderuar koleg, të dashur qytetar. Ndryshimi propozuar i ligjit 57 vitit 2019 për asistentat sociale në Republikën e Shqipërisë nuk është se ka sjellë një risi të re sot në këtë kuvend të Shqipërisë. Për mendimin tim, kjo është një tallje që na paraqitet sot për shtresat më të vujtura të shoqërisë shqiptare. E them këtë për tallje, sepse qeveria juaj në këto 10 vite, jo vetëm se nuk ka arritur të përmirësojë jetesën e këtyre familjeve për individëve të ndryshëm, por përkundërzi ka përkesuar akoma më shumë gjendjen ekonomike të tyre. Ky projekt ligj nuk shoqërohet me efekte financiare shtesë në buxhetin e shtetit. Ligji në drejtësinë e tij nuk ka zgjedhur problemet sociale të këtyre familjarëve. Përfitimi mujor për ato familje të përzgjedhur nga sistemi është një nivel të papranueshëm. Mjafton të marr një shembull të ndëruar koleg. Ku një familje me 4 anëtar, nima dhe përkarja sociale është 4.000 deri në 6.000 lekë të reja në muaj. Ndëruar koleg, si mund ta përballojnë këtë familjar pagesën e energjisë elektrike, pagesën e ujit, shkollimin e fëmijëve, apo rritjen 3 fish të ushqimit bazë shportës në këto qytete. Unë përfaqësoj në këtë guvern një nga zonat më të varfëra në Shqipëri, siç është Puka. Të nderuar koleg, nuk e meriton ai popull aq fisnik dhe aq bujar këtë sjellje të qeverisë ndaj tyre. Nivet që Puka me resurset, me pasuritë mëdha mbjellën nëntoksore, është në qytetin më të pasur në Shqipëri. Në bisedat të ndryshme telefonike, në takimet e pasueshme me banorët e kësaj zone, si në qytetin e Pukës dhe të Fusharsit, në bisedat telefonike dhe mesazhet shumëta që kam me ta, dominon shqetësimi i pamundësisë për të përballuar jetesën. Një shqetësim tjetër është dhe heqja masive nga skema e ndihmës ekonomike për qindra familjarë. Kjo e bazuar tek lista e patronazhisteve. Votuesit e Partisë Demokratike në dy qytetet janë të përjashtuara nga ndihmat ekonomike. Kjo ka sjellur shpërbullimin masiv të këtyre zonave. Por me këtë ju bëhet shefti. Kjo është filozofia juaj në këtë qeveri 10-vjeçare. Varfërimi, shpopullimi, dhunimi i drejtës votës. Kolegë të nderuar, do ju ftoja një ditë të shkoni në qytetin e Pukës, të ju afrojnë në sportelet ndihme ekonomike, ku do të shikoni realitetin në ato vend. E ashtu quajtura sistemi pikëzimit nuk ju jep të drejtë përfitojnë ndihmën ekonomike. E njëjta situatë është edhe për përfituesit me aftësi të kufizuar. Për pos pagesave qesharake, sorollatjeve, për plotësimin e dokumentacioneve, rrugët e gjata që bajnë ata për të shkuar në një komision, po si më e ndëruar zonja ministre, një invalid pa kam, pa kra, pse du të shkojnë në komision çdo vit, plotësojnë dokumentacione, po pse më du të shkojnë si du të dalin kam të rej, a kra të rej? Pra, kjo është për të ardhur keq. Kur merr iniciativa të tilla, për rregullime të ligjet të tilla, për shtresa më të vujtër të popullsisë, duhet një komunikim, diskutimi i hapur dhe marrje mendime nga shumë aktor, duke filluar nga strukturat të pushtetit vendor si halka kryesore e kontaktit të drejtë për drejtë me qytetarët, me shoqata dhe me donatorë të ndryshëm, pse jo edhe me avokatin e popullit. E theksoj këtë problematik, sepse jam këtu për të ngritur zërin, për një ligj të tillë të një rëndësie kaq të veçantë, duhet një rishikim i plot dhe jo ndryshime sporadike. Duhet se zban rritja e ndihmës ekonomike. Duhet përkrahje dhe hartimi politikave subvencionuese për këto familje. Shpresoj që këto fjalë mos të bien vesh në shkurdhur për qeveritarët.
por më një shmërin që kam për këta familje të vujtura të popullit shqiptar. Qeveria duhet marrë masat më një hershme për heqin e burokracive administrative, shkurtimin e kriterë dhe shikimin e penaliteteve. Dhe së fundi duke ju falëndëruar, do t'ju ftoja gjithë kolegve që në njërë sa më të shpejt të hartojnë dhe të votojnë së bashku ligjin për minimumin një etik për qytetarë shqiptar. Ju falënderit.